Sigurisht se po. Që ky që e kem që tash? Cili? Zenun Elezi. Kom bunar se ujë s'kem. PDK s'e qes. Që ato kena nonë e babe, se Kurdistonit me qita, ky na fiki. Na kemi donë me votu PDK s'e jepim, të takon se jepim të takujna. Sigur e ki vetë të bunarit? Ja, ujë sjellë s'kena. Ta politikan tonë, si dojnë me punue, edhe popull, si jo popull, e ka gjak shqiptorit me onë PDK-s. Krahit luftës. Sigurisht si do dalim me votu. Na presum që edhe unë edhe qytetarë tjerë bukur shumë dalim votim. Vetëm vota e ndryshon gjendjen në terren. Sa i përket asaj për kun do të votojmë, kemi ku me mendu ende. Ka ujë, ku je, ka ujë, o premtu për ujë pishëm për gjithë kryetarëve, procesi për ujë pishëm mo pak ma problematik në klinë. Lumet janë dot, mundësit janë pak ma, qysh më thot, dobta, pa ndihmin e nivelit qendror. As një fjalë tjetër s'do të ta flas. Thëm do të luftoj, votoj, do të dal të votoj për shtetar që kanë program shtetar e jo pushtetar. Ju përshëndes. Normalisht që po. Po. Por më kun me votu s'po? Çështje, po, private është e jemja. Presim diçka ma mirë, me na zgjedh problemin e ujit pijes, çka është prioritet numër një në Klinë. Prej mas lufte, mas qytetarët e Klinës vujnë për ujit pijes, zakonisht shkojmë nëpër rajone tjera furnizomi, që kjo prioritet, që ta presim, Presim ditë ma të mira, normalisht. Asnjëherë nuk ka pas mas lufte, ujë të pijes. Për këtë arsye detyrohen qytetarët më shku mu furnizu në rajone tjera, në Pejë, në Istog. Ku po merrni ujë ju? Unë zakonisht në Gllogjan shkoj marr furnizona për ujë të pijes. Po edhe ujtë edhe këta si është, edhe këta nuk ka diçka Edhe për higjenë, për këto është jashtëzakonisht ujë i ndyti, i keq. Për pije s'po flasim tash, po dihet. Mesazhi është me dalë në zgjedhje, me ia dhonë atij si e meriton ma shumti, si punon për qytetarët. Dalim me votu që do të mi zgjedh njerëz Kon kush kush kujdeset ma fort për këto rrugë që janë kësaj dhe që njerëz të din kush kujdeset edhe për qata do të me votue. Ai si kujdeset ma fort për këto, tu m'u rrxu fëmija tërë. Partia për në Kosovë është ma mira mo LDK-ja. Po, mara që s'dal. Unë n'dash me ditë, jam shumë votus i mirë edhe e dhon votën aty ku ma merr menja, po na edhe dal për dit, duke heki bërllogin, unë këtë shtet e du shumë. Na, bo, na, për me menu kush është ma i mirë, ata duhet me kallzu programin. Programin e kallzojnë, në bazë programit, popullata duhet me votu. Nuk pa thom si është i keq ky, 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 tonë njerëz janë të mirë, unë kurrë njerëz keq s'kum pa, se Zoti na ka fal me sy, me vetlla, me gojë, me hunë, me tanë të mirat na ka fal, po ai si bo vepër të keqe, unë s'muj me ja marr veprën e keqe atina, e ku dalim me votu, na duhet me ditë çka po votojmë, duhet me ditë çka na vyn, ne na vyn ujtë e pishëm, na vyn që ky ambient mos me kon qështu në qitë mënyrë si është, Na vyn veç cigares në tokë mos me pa, as në shkollë, as para komune, as kërkun hiç. Vëllai, unë po të kallzoj, pesë jam dalë në Klinë se 50 e diçka vite e kom bunarin, edhe në bazë atij bunarin ku marr edhe filterin, e parnoj dyqysh se për dit me bajt ujë është shumë shtirë, e i kum përballu që asaj situate, shyqyr as i smuj s'ma kanë gjitë. Se sot është zor me pas ujë të pishëm se edhe herë pa thom krejt ujrat e zeza janë në lumë. Nëse na nuk ndërmarrëm mi pastru lumejt, na nuk di shka qojmë ma tutje, shka thojmë. Unë mendoj se me konë ma s'mirti, me shku puna në rregull, me punu të rit. Ju mu shty në atë vjetë e tja, kush pi merr me votu për këto, kush të rit tash, juve duhet me shu rendin, e me, me pas si të ju, se tash keni shkollë të madhe, keni asi, na jemi rriqë, po na për karrik, unë e dalë e mbledh vota, e mbledhi vota, ku nuk ta shej rendin ty. Në Zvicër, nuk din kush o krytari, as kush o ai tjetër, as tjetri, nuk asi edhe krejt në rregull. E këtu s'ka dikush kush pa han, as kush pa pin, as kush pagun. Po pa, pa ble qare, pa ble në atë aparatin për me pi ujë se i sigur. Vjen të lyfar ujë, të lyfar asishte. Unë jetoj edhe në fshat, në Këpuz jetoj. Në Zvicër jam 47 vjetë, dhe pensionin e kom Zvicrës. Po, kem qenë me pa të ju diçka tashti, ju më shku për pjesë, se të na badihava shku. Po, kysmet për Zotit për kryetarin, Zenun Elezaj, se ka punu shumë, ka dhënë premtime për ujë edhe për fshatin të Nglarevë, edhe këtu për qytetarët e Klinës, edhe kur është mungesë, është kryetar i gjithë qytetarëve, pa dallim. Me ndryshu Klina me pas me qytet, me fshatat e veta, ujë të pishëm, rrugë të rregullume, punësim, me rregullu pak ndihmat sociale, pensionet, me jetu, unë jam me dy palë ilaçe, jam i përun prej lukthit, do të me ndryshu diçka, edhe besoj që ka me ndryshu. Prej ujësjellësit jo, o janë bo që mati, edhe veç ka fillu veç edhe mu dëmtu, premtime, premtime, sikur me thonë, ishalla boj që të ndërtesë të amën.